fare, s'do punoj fare gjithë ditën. Tani ça të merrem unë me ty? Të me detyru ty me, me punu. Te pra po tham, s'ke qej, thu komentohet vetë është më të Ti po mbyll ajo deshe, punë, po marrë deshe filmin. me gjetë justifikim, mos me punu e gjen direkt. Ja me thonë s'dua se po s'kena me të vra. Po pra unë u çova i bëra vet pastaj, po çështja është kur e nisi gjë, ta çosh deri në fund e pastaj vazhdo aktivitetin tënd. Po vazhdo pastaj aktivitetin tënd se unë të gjithëve juve besoj se ju kam dhënë punë duke ju pyet, që a je dakord për këtë gjë, na e bën dot këtë gjë? Tani kur thu po, bëje deri në fund o vlla, tani s'do rri unë të pres sa të rregullohet livingu 5 orë, tash ka pasditen. Se do rregullohet prap nesër. Ça sensi ka pastaj? Shumë e thjeshtë ajo. S'ke çaj shta ma tepër. Edhe jam duke u mundu me i fol gjithëve shumë mirë. S'besoj se i kam fol ndonjërit Shumë mirë je tu Shumë fol. mirë je tu fol. Tani Shumë ça mund mirë të je bëj më tu shumë fol. unë do, do me të Edhe ul shumë gjumin? mirë je ardhë me na çu pi gjumit. Tani ç- normal se e kuptoj si për veten time që s'do doja që të ma caronin, po duhet ta bëj se ajo është pjesa kryesore kur gjithë qëndrojnë. Ja vjen zarf. Unë gjithkohës mendoj sikur do vi zarfi tani do rri ajo aty. Aty se o problemi laj. Higjiena, rregulli, pastërtia, gatimi, e këto janë gjëra që ne Primare. kena mësu që kalamaj, Po. ose si kena mësu. Po. Nuk kena nevojë me i bo këtu për kamerën, ato bohen se duhet me i bo. Po po pra po. Se e ke në edukatën. Dhe jeton më që aty, po të sun jeton si në stol. Kështu që s'mund t'ja mësosh Ti, askujt ti atë që vis mjafton të shikosh dhomat, krevatet personale dhe rrobat dhe ti kupton çdo gjë aty. Se unë vërtet i kam rrëmuj, po i kam brenda hapësirës time, mos të bezdis njerëzit me rrobat e mia rrëmuj. Edhe unë i kam rrëmuj këtë në për valigje, po... Po po pra, po i ke brenda, Po, unë e. nuk dua t'i shoh. S'kam pse unë bezdisem me rrobat e tua, unë shoh rrobat e njerëzve kudo këtu. Është ajo Ka rob që s'bëjnë punë hiç, ka që i bëjnë për ciptas, ka Pra, që i po bëjnë këtu me si jemi themel. vetëm për me dal bukur, këtë po të shpjegoj. Ti kjo e gjë e rëndësishme, kur qonë atë të katër, si që jena, ti marrim ka katër shishe secili Po. Ti mbledh. Hajde se. në këtë Qa? moment pra. Qa? Ushqimi u bë. Ah, po. Morim të Hajde ujë. marrim Hajde ujë, Sara. morëm katër uja, secili. Ujë apo birrë? Po dall, ujë. Elvis, rregullo mikrofonin. Një, dy, një, dy, tre. Ndofta. Mund mora birra. Po, se është edhe visi. Këtë që të morë në ushë. Mund është? Visi pra Do ujë? mos më rruj më, se morë më shumë. Që të morë dhallë? Për dall. Merë, merë. Këto. Lule në banjo. I kam tre lule në banjo që janë duke dhënë shpirt. A ti nxjerr këtu t'i shofësh ti njëherë? Gja, kështu me vazo. Me vazo. Duhen lagë ato? Po i lagë e ujit, a, po njëra është shqiponjë, nuk e di, a ka përfundu ajo komplet? Nxirri i herë se nofta s'ka ndrit. Ti nxjerr? Nxirri i herë, shumë. Janë pak të rënda. Prit se i morim ne, prit, prit, shpejt deri ka. Po jemi prej fundit. po. Është, është një fustan fiks për reprezentativ për supën time. Dakor. Jemi, jemi, jemi. Po fasuljet kush i ka E lënë? respektoj supën. Një rrotullim të vogël? Fasulin kush e ka lënë këtë? A, këtu që ishin. Me tendera? Po. Se di. Ulu moza? Ah. Ten, ten! Ten, ten! Oh, më lërove. Për një va? Po. Kush do birrë? Unë një gllënkë, ju ma ndaj me një person. Ka morë ballë. Kena morë edhe uje, dhole. Ah, rrofsh. A të poshtë që po? Mishja? Po, ve. A. Tash pas këtë harru, diçka. Limonat për ku janë këto? Për në tavolinë, kush don limon tepër në supë? Saladën mund ta çojmë. Edhe saladën kur të vi bula me... Bowling, strike. Hajde që të. Atëherë, mund fillojmë me... Mund fillojmë me, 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 me... Supën. Okej. Jo, ja, çoj, një minutë thjesht ulu. Pirujnë dhe lu. Po. Ah, kam me pirujt. Në restorant. Ka? Keri këto. Indri. Këto janë, këto janë tomat. Me gjithë dritat që kam parë, me gjithë yjet, qiellin blu, që shkëlqejnë. Që më lejnë sytë e tu. Shkëlqim. Po shef i lirë, e? Vazhdo, vazhdo. Kokaina. Vazhdo, vazhdo ti. Se do ka me kalu provimin e, Shif se ka e dhe këtu. shikimit. Qa doni? Ha? Shu, pirunj apo lugë? Piruj. Prit buj? Që tje fytyra ime fluturon një për... Këtu. Okej. Thjesht kam hall mos të ndizesh më shumë. Çfarë? A, tani. Aty i keni të gjitha. Cazzo. Oggi. Me kushte nuk e di ça kushtesh. Dini që ku është dona e këto? Inshallah. Ka, ka, dhe, qa qiri, qa qiri! Ky me ne! Ka dite! Nuk mi la vetëm të, të ti shpra vetëm të Po tre. janë dhe këto më duket. Jo, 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 këto janë, këto janë tonat. Shif. Po? Jo. Këto këto. Janë tonat, janë tonat. Nuk kina pas thika, mo. Kjo, Je sigurt, kina pas edhe thika, atëherë janë tana thikat. kjo është e Kjo jona. është e jona. Ah, okej, po. Kokaina, kokaina, Kjo është thika, se unë thika atje s'kam fut hiç. Po vetëm kanina. Thika unë futa aty. Ate, Thank you, darling. Këto Natasha. janë të restorantit? Po me sa po thotë Romiri, po. Po në fakt janë ndryshe nga tona. Ky është, kjo është doreza Kjo është e jona. jona. Okej. Është si mat doreza jona. Po. Po, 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 drejt. Këto nuk janë tona. Vanessa, unë mendoj të ulemi time, pastaj në qoftë se ke, se do, do bëhen prapë. E di, e di. Kështu që Jo, mos jena vetëm gjëra të restorantit tu i... duhet me i çua ne. Po mi haj po ju Po, ula, pres, ula pres. në me anë. Tula. Dy Po mirë minuta ishte, punë është. Ma ishte njerë të vishin ditë, gjithë. ka, kështu që- Sara, ku janë të gjithë? Edhe një garush dhe do na kishte bo shumë punë. Vazhdojmë. Pa. Edhe T'i jap njerëzve. Pa. Ndarja e supës me filxhan, Ka fillu me në lo. Ha? Me pjatën? Vazhdojmë. Mirë është i presim gjithë. Vetëm kjo lugë. S'ka- Vetëm po më gjete dot lugët se. Haj njëra të moza, pastaj mbushim prapë. Lugë. Mbaroje se ka prapë mos.